Ndoshta mund të t'ingëlloj çuditshëm, por Amazon është duke hapur studion e 4 të gaming me një bazë në Montreal. Kjo studio re do t'jetë drejtuar nga zhvilluesit e lojrave Rainbow Six Siege, dhe sipas Amazon, kjo studio do të ketë fokusin në krijimin e lojrave origjinale, por që do të orientohen më shumë tek lojrat online multiplayer. Kjo është studio e 4 që hapet nga ana e Amazon, tre të tjera janë të vendosura me bazë në Seattle, një tjetër në San Diego dhe ajo e treta në Orange County. Jemi shumë të lumtur që vazhdojmë me një bashkëpunim dhe me një eksperiencë prej 8 vitesh me zhvilluesit e lojrave Rainbow Six Siege, kështu shprehur drejtori krijues i kësaj studio të re në Montreal, dhe ata janë shprehur që jemi shumë excited që të hapim një studio të re dhe të krijojmë eksperjenca të reja në kategorinë e gaming. Edhe pse në fakt kjo është studio e 4 nga Amazon, për të qenë të sinqert, nuk është se ka një zë shumë të rëndësishëm në fushën e gaming, kështu që le të shpresojmë që me lojrat origjinale që të prodhojnë në këtë studio, do të ngrihet edhe emri i Amazon në kategorinë e gaming.